Mes këtyre autoparlanteve në lokalet e Prishtinës, nga hëna nuk do të dëgjohet zhurm më shumë se sa 60 decibel. Kjo pasi këto pajisje të vendosura për monitorimin e zhurmës në lokale do të gjobisin pronarët e tyre për të kalim të zhurmës. Kjo zyre e vogël me pajisjet adekuate për monitorim të zhurmës që u funksionalizua të hënën, në mënyrë automatike do t'i shqiptoj gjopat për lokalet që se respektojnë vendimin e komunës. Gjopat për të kalim të zhurmës do kapin vlera 3 shifrore nga 500 deri në 3000 euro e deri në mbyllje të lokalit nga 8 dit. Kryetari i komunës së Prishtinës Përparim Rama tha se ata që ende nuk kanë aplikuar për vendosjen e pajisjeve që kontrollojnë zhurmën, u tha se nisin dënimet që nga sot. Se ata që s'kan apliku, faktikisht operohen dhe lëshohen muzikë dhe i kalohen decibelat, apo më thonë nuk kanë apliku heqat, për ata ka gjoba, do të fillojnë prej sot edhe me gjoba. Për fat keq, nuk është kjo ajo që ka dojmë ne, mirë po është mënyra e vetme që ta krijojmë një balans të mirëfillt për të gjithë. Ndërkohë, drejtori i inspekcionit Florian Dushi tha se pronarët e lokaleve, por edhe qytetarët, do të kenë mundësi që të kenë qasje për të parë se sa decibel është zhurma në atë ambient. Se cilin për tyre do të mund të kontrolohet dhe të shihet në këtë sistem nëse ka të egaluar decibelet e lejuar, njëj do të kenë mundësi të kenë qasje të gjithë qytetarët i kryestetit, por njëkohësisht do të kenë mundësi të kenë qasje dhe të shohin edhe vetë pronarët e gastronomisë, pra për qenë më të kujdesëm në mos prodhimin dhe të jatë të zhurmë së bezdishme për qytetarët i kryestetit. E drejtori policisë së Kosovës për rajonin e Prishtinës, Basri Shabani, ka thënë se kanë pranuar ankesa nga qytetarët për zhurmat e vazhdueshme në lokale. Policisë së Kosovës kë projekte do t'i ndihmon shumë, sidomos në reduktimin e apo reduktimin e angazhimit të personelit në këtë drejtim. Ndërsa nga shoqata gastronomëve kanë thënë se përmes matjes së zhurmës nga këto aparatura do të ulet konkurrenca në lokale. Po njeve një letësim sepse është një shmangje ose ullje konkurencës jo lojale për cilën edhe kemi vujt, pra ka qenë dhe dhëtë një diçka e cila ka qenë dobi të gjithve, rezidentve, dhe dhëtë kryeqytetit, institucioneve, njeve si biznesi, si komunitet. Ndryshe si pas komunës e Prishtinës, sistemi matjes e zhurmës që posidon Kosova është i vetmi në botë dhe për të njëjtin kishte interesim edhe nga senator Amerikan.